Sie sollen halt die, aber man weiß, was bist du die? Ich bin Juri, schon Patriot, ich bin Poet, Lyrik, schon mit Dasher, Populi, ich bin Schruer, sie duke, die Rinde Zöldi, Afer, ich bin Perundi, ich bin Angel, Jose ist der Buri, Jose ist der Bashorbi, und ich bin Leskovicar. Një Leskovicar, një Pastenanli, nga Kolonja, ishte shumë patriot. Shumë faleminderit për dyja tragedie tuaja. Faleminderit për shëndesim Dominikën tonë, që është një organizatore dhe një punktare shumë e respektuar. Një dua tragedie ju lutem vetëm për Dominikën. Respektoj Ilia Bashën, kolegun tim, kemi kaq vite që këndojmë bashkë. Ai është një këngëtar jugu, por është jug. Vetëm kërkon mbështetjen e popullit sa më shumë dhe aq më i famshëm bëhet Ilia Bashka. Faleminderit. Përshëndes shokët e mi, koleg, muzikantin, klarinetistin, Glikoni, përshëndes organistit, Kosakin, ju përshëndes të gjithë dhe kaloni sa më bukur, me gjithë shpirt jove. Në qoftë se më lejohe, të recitoj vetëm një, unë nuk jam poete, si burri, a i shkruante, më këndoja. Bargjet e ti, ase vogël, ase madhe, që në këtë qukë të namusjare, Basil Dede. E shumë, a kanë uja të burime, Basil Dede. Për në koloniare. A i ishte poet lirik, si që ishte lirik në për vargjet i ti të lira, ashtu ishte lirik edhe në familje. Shumë i dashur, shumë i respektuar, dhe nuk kam fjalë më për burin ti, që i ku, të më morë të zotit. Shumë faleminderit.